Shambja dheut ka zënë një kursi në shiritin emergjent në autostradën Mitrovic-Prishtinë. Të gjithë shoferët e cilët udhtojnë nga drejtimi i Mitrovicës për në kryeqytet, të rrethi Smrekonicës gjendet edhe kyqja në autostradën e papërfunduar. Shenjat e komunikacionit këtu tregojnë se ky segment nuk mund të shfrytëzohet, por ka të tillë që nuk veprojnë ashtu. Ata jam i syin. Ndoshta kjo për ti kur kolonom që hasin e për qytetin e vushtrisë. Jo larg nga ky rreth, në fshatin Sladin gjendet edhe vendi pikërisht ku ka ndodhur shembja. Nuk është shumë zyrtarisht. Ju e dini që na kanë shkruar një kontratë dhe tash e kemi shkruar kontratën e re, e cila ka një përfundu këtë punime dhe çka ka kanë bërë prej kontratës alume që ka qenë në kontratë. Rështitja dhejut ka njësur qyshmati, për çdo ditë më shumë po përhapet në rrugë. E njerën nga banorët i cili ka shtepin pranë, thotë se kompanitë të cilat kanë qenë të angazhuara nuk kanë shkuar si pas rregulla për t'i bërë punimet varësisht si kërkon vendi. Se e kanë nënë shumë naltë. E tashi, edhe orat jenë në tepër. Kopesht të modhe dhe me thonë në tepër, edhe këtë urdhjesht dhe me thonë që e kanë gëry, e kanë nënë pikët pjesë shumë naltë, edhe tashi po bjenë këtë në autostratë, po bjenë po gjuhet ko. Kjo ka dëmtuar edhe tokat bujqësore të disa prej banorëve të këtij fshati. Punimet në rrugën Prishtinë-Mitrovicë filluan në 2009-ën, por që përcollën me probleme të mëdha, e pritet të përfundojnë në fillim të vitit 2025, pasi Ministria e Infrastrukturës nënshkroi kontratë e re për këtë rrugë me tetë shkurt të këtij viti.